Ministri i Financave dhe Ekonomisë Arben Ametaj i ka kërkuar drejtuesve të doganave nga i gjithë rajoni të bashkëpunojnë me institucionet ligjzbatuese të secilit shtet për të frenuar krimin ekonomik. Gjatë një takimi që u mbajt në Tiranë, ministri Ametaj vuri në dukje se kjo sfidë e re për vendin tonë nuk fitohet vetëm. Krimi ekonomik nuk pengohet as luftohet me burokraci apo me procedura thjesht letre. Ne duhet të jemi në gjendje të tejkalojmë me njëri tjetrin këto pengesa mes nesh dhe të jemi një hapara me qasje shumë proaktive se sa reaktive. Ministri i Financave sjell në vëmendje studimin e Bankës Botërore, e cila akuzon administratën doganore se i ka shtuar kostot sipërmarrjes gati 1000 vjet, ndërsa kërkon prej saj shpejtësi për lëvizje tregtare. Sfida për secilin nga ne, sfida për secilin nga vendet, është që këtë kosto kohore përkthyer patjetër dhe domosdoshmërisht në vlera monetare ta xheroj në të paktën 5 deri në 7 vitet që vijnë. Thellimi i bashkëpunimit mes doganave të rajonit kërkohet në kuadër të procesit të Berlinit, ku vendet e Ballkanit Perëndimor kanë shprehur angazhimin për të ulur barrierat me qëllim krijimin e një tregu të përbashkët rajonal.